Angela Merkel të premtën i shkroi Isa Mustafës. Kancelara Gjermanisë ia ktheu ish kryeministrit të Kosovës, pasi ky i fundit u ankua tek e para për idenë korrigjimit të kufirit me Serbinë e mos heqjen e vizave. Siç ka njoftuar Lidhja Demokratike e Kosovës, së para gjermanëve në letrën e saj i tha kreu të kësaj partie mes tjerash se ajo pret që Kosova të vazhdojë dialogun me Serbinë, ndërsa idenë korrigjimeve kufitare e sheh si shqetësuese dhe të papranueshme. Kjo përgjigje Merkelit për shefin e partisë më të madhe opozitare mund të konsiderohet si kulmi i angazhimit masiv diplomatik të Gjermanisë në Kosovë. Vetëm brenda kësaj jave, Prishtinën e vizituan dy delegacione nga Berlini. Të hënën këtu qëndroi shefi i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura të Gjermanisë, Eberhard Zorn. Kurse të ajnë të në vizit bëri një delegacion i madhi Bundestagu dhe atë një javë pasi që këtu qëndroi edhe deputeti Peter Bayer shumë i afërt i Merkelit. E gjithë kjo po shihet si diçka pozitive dhe me pesh nga njësit e zhvillimeve në Kosovë. Dhe dialogu i cili tashmë është duke vazhduar ndërmjet Kosovës dhe Serbisë nuk do të mund të ketë një përmbyllje pozitive pa një rol substancial përmbajtësor të Gjermanisë në këtë proces. Sipas Labinot Grajqevcit nga Instituti Ridea, qëndrimi i politikës gjermane kundër mundësisë së ndryshimeve kufitare Kosovë-Serbi do mbetet i tillë. Normalisht që janë edhe aktere të tjerë ndërkombëtarë cilët e kanë rolin e tyre në këtë proces, do si do kemi një qëndrim gjermani cili është për momentin kategorik kundër një ideje të këtij. Por ky qëndrim i Gjermanisë sipas diplomatit Wolfgang Ischinger, i cili kryesoi konferencën e Muniut për siguri në Minsk të Bielorusisë, u kritikua nga presidenti i Kosovës Hashim Thaçi e kryeministra e Serbisë Ana Brnabić, të cilët atje patën edhe një diskutim të përbashkët rreth ujdisë përfundimtare Kosovë-Serbi. Por diçka e tillë nga kryeqendra bieloruse e mohoi Thaçi. Unë Berlinin e shoh si partner strategjik për Kosovën. Jemi mjenjës për rolin historik që ka luajtur për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës dhe shosi port për të ardhmen evropiane të Republikës e Kosovës dhe Ballkanit perëndimor. Thaçi takoi kancelaren Merkel me 9 maj ditën kur Evropa po shënonte ditën e saj. Ndërsa në kryeqytetin gjerman në vizitë zyrtare gjatë muajit tetor ka qëndruar kryetari i kuvendit Kadri Veseli.